Moza është top sot. Se merë haftë top është. A dhe i do të sëmë? Si do të vazhdoni? Gjendja jonë ka qenë shumë e keqë mbremë. Kam qenë shumë sëmur nga zemra. Shikoj e shoqe që më jepni kurajo. Vetëm mendoja sot do të vijem të shikoj vajzat e mia. Që kam 28 ditë, nuk e di ku i kam. Për çka kam ikur nga familja? Për çka ktheva krah shtëpisë? Për bukën e gojës. Shteti duhet të reagojë. Zonjat e parlamentit shqiptar duhet të reagojnë për këto nena. Se nena është e shenjtë, nena është e shtrenjtë për desa krijon familje. Po unë si jam e zonja ta mbroj familjen time. Kërkojmë zgjidhje na kryeministri një sahat e mparë. Mos të ndodhi në një tragjedi këtu tek ne, që me ndonim brem që do benim, si të vjetë flijohemi, se na vjen rendë. Për bukën e gojë s'kemi ikur për qef. I bejthiri dhe atyre zonjave të parlamentit, kjo se kanë diesin e nenës, që i përgëdheni fëmijet në darkë. Unë kam 23 ditë, nuk e di. Dhe në shkolla, Hana, Pina, çfarë bëjnë vajzat e mia? Kush kujdeset për to? Këdi, jam shumë e mërzitur, Zoti më ndihmoft që të dalë që këtej dhe vetë pranë fëmijëve. Se jam shumë sëmur nga zemra sot. Faleminderit, o vëlla.